Mirëmëngjesi të nderuar televizionistë, ja ku takuam sërish në emisionin e përditshëm What Happened Today, ku do të jemi së bashku çdo ditë në orën 07:30. Data sot shënon 4 tetor dhe kemi përgatitur për ju disa informacione me ngjarjet më të rëndësishme të ditës, të cilat ju ftoj që t'i ndiqni. Katër tetor. Ngjarje. 1227 vritet kalifi Al-Alid. 1940 takohen Adolf Hitler dhe Benito Mussolini në kalimin Brenner. 1921 themelohet kryqi i kuq shqiptar. 1950 paraqitet për herë të parë Snopy. 1958 themelohet Republika e Pestë e Francës. 1966 Basutuland pavarësohet nga Britania e Madhe dhe rimërohet Lesotho. 1985 u themelua Free Software Foundation në Massachusetts, SBA. 1988 Jim Baker paditet për mashtrim. Lindje. 1819 lindi Francesco Crispi, arbëresh president italian. 1822 lindi Rutherford B. Hayes, presidenti 19 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 1892 lindi Engelbert Dollfund, kancelar austriak, diktator. 1895 lindi Buster Keaton, aktor amerikan. 1924 lindi Charlton Heston, aktor amerikan. 1939 lindi Jackie Collins, letrare britanike. 1941 lindi Annie Rice, letrare amerikane. Vdekje. 1669 vdiq Rembrandt, piktor holandez. Festa dhe përvjetore. Dita botërore e mbrojtjes së kafshëve. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Buster Keaton, i cili ishte një aktor dhe regjisor amerikan. Ai jet më së shumti për punën me filmat e tij pa z. Për më tepër ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur. Buster Keaton. Joseph Frank Buster Keaton lindi më 4 tetor 1895, vdiq në një shkurt 1966. Ishte një aktor, komedian dhe regjisor amerikan. Ai është më i njohur për punën e tij në filmin e heshtur, në të cilin shenja e tij dalluese ishte komedia fizike e shoqëruar nga një shprehje stoike dhe e ngordhur që i dha pseudonimin Fytyra e Madhe prej guri. Kritiku Roger Ebert shkroi për periudhën e jashtëzakonshme të Keaton nga 1920 deri në 1929, kur ai punoi pa ndërprerje duke e bërë atë aktori regjizori më i madh në historinë e filmave. Në 1996 njohu Keaton si regjizorin e 7 më të madh të filmit, duke shkruar se më shumë se Chaplin, Keaton i kuptonte filmat. Ai e dinte se ato përbëheshin nga një kornizë katërkëndëshe në të cilën qëndronte një realitet i lakueshëm, nga i cili personi i tij mund të kërcente një yll fëmijë në vaudeville. Keaton u rrit duke u bërë një kallajgji, një atlet, një matematikan vizual. Filmat e tij ofrojnë të qeshurat të barkut me shpike fizike mahnitse dhe një vendosmëri hapsinore që i afrohet madhështisë filozofike. Në vitin 1999, Instituti Amerikan i Filmit e renditi atë si yllin e 21 mashkullor më të madh të kinemas klasike të Hollywoodit, duke punuar me producentin e pavarur Joseph M. Shanks dhe regjisorin Edward F. Kline. Keaton bërë një seri komedish të sukseshme me 2 rotula në fillim të viteve 1920, duke përfshirë One Week dhe Shtëpia Elektrike 1922. Më pas ai kaloi në filmat e metrazhit të gjatë, disa prej tyre si Sherlock Jr., Generali Strambolt Bill Jr. dhe Kameraman. Mbeten shumë të vlerësuar. Generali shihet si kryvepra e tij,
Orson Welles konsideroi atë komedinë më të madhe të bërë ndonjëherë dhe ndoshta filmin më të madh të realizuar ndonjëherë. Welles tha se Keaton ishte për te çdo lavdërimi, një artist shumë i madh dhe një nga burrat më të bukur që kam parë ndonjëherë në ekran. Ai ishte gjithashtu një regjisor i shkëlqyer. Në analizën e fundit, askush nuk ju afrua. Në vitin 2018, Peter Bogdanovich publikoi The Great Buster, A Celebration, një homazh për Keaton me Mel Brooks. Arti i Keaton ka frymëzuar një studim të plot akademik. Karriera e tij ra kur nënshkroi me Metro Golden Mayer dhe humbi pavarësinë e tij artistike. Gruaja e tij u divorcua nga ai dhe ai ra në alkolizëm. Ai u rikuperua në vitin 1940, u martua përsëri dhe ringjalli karrierën e tij si një interpretues i nderuar komik për pjesën tjetër të jetës së tij, duke fituar një çmim deri të akademisë në vitin 1959. Në fund të karrierës së tij, Keaton bëri cameo në bulevardin Sunset të Wilder. Filmi Samuel Beckett dhe episodi i Zonës së Musgut, njëherë një kohë, Keaton shpesh përshkruhet se ka qenë përpara kohës së tij. Anthony Lane shkroi ai ishte shumë i mirë në shumë mënyra, shumë shpejt. Tani do të kalojmë në rubrikën Kuriozitete, ku sot do të flasim për llampën e ndriçimit. A e dini se kur ka filluar për herë të parë hulumtimi për shpikjen e llampës së ndriçimit? Shpikja e llampës së ndriçimit është një nga zbulimet më të mëdha në historinë e njerëzimit, që ka pasur vlera të mëdha. Kjo çon një revolucion në fushën e energjisë, ndryshime të mëdha në industri dhe elektrifikimin universal. Procesi i shpikjes së llampës ishte mjaft kompleks. Në shekullin e 19, u përhapën disa lloje llambash elektrike, më të zakonshme prej tyre ishin llambat me harg dhe inkandeshente. Llambat e harkut u shfaqën më herët. Puna e tyre bazohet në një fenomen të tillë si harku voltaik A. Nëse dy dela janë të lidhur me një burim të fortë drite të lidhura dhe pastaj të largohen me disa milimetra, atëherë një dritë e ndriçme shfaqet midis kajeve të përçuesve. E njëjta shkëlqim për më e ndriçme do të vërehet nëse në vend të telave metalik përdoren dy shufra karboni të mprehura mirë. Në vitin 1803, shkencëtari rus Petrov ishte i pari që zbuloi fenomenin e një harku voltaik. Në 1810, shkencëtari anglez David bëri të njëjtin zbulim. Të dy arritën në përfundimin se harku voltaik mund të përdoret për ndriçim. Sidoqoftë, kishte shumë momente të papërshtatshme. Shufrat e qymyrit ishin jo praktike për faktin se ato u dojën në pothuajse pak minuta dhe elektrodat duhej të lëvizeshin vazhdimisht drejt njëra tjetrës ndërsa digjeshin. Nëse nuk respektoni distancën minimale të lejueshme midis tyre, atëherë drita zbehet dhe fiket. Një mekanizëm rregullator i nevojshëm për të mbajtur një distancë konstante midis elektrodave. Pasuan një sër propozimesh interesante, por disavantazhi i tyre ishte fakti se ishte pamundur të përfshiheshin disa llamba në një qark. Në vitin 1856, Shapkovski shpiku një instalim ndriçimi që përfshinte 11 llamba me harg dhe rregullator original. Ajo ndriçoi shishin e kuqjat kurorëzimit të Aleksandrit të dytë. Një tjetër shkencëtar rus, Chicolev, furnizoi një llamb harku me një rregullator diferencial, i cili u përdor dhe përdoret ende në projektorët të fuqishëm detar dhe instalimet e projektorëve. Në vitin 1876, inxhinieri rus elektrik Jablochkov shpiku një llamb të besueshme dhe të thjeshtë me harg. Ai filloi punën në Rusi, por për shkak të kolapsit financiar të ndërmarrjes, Jablochkov u nis për në Paris, ku vazhdoi punën e tij me punëtorinë e famshme të akademikut Berget. Dizajni i qeriu të krijuar nga Jablochkov ishte i thjeshtë, i përbërë nga dy shufra karboni, të rregulluara paralelisht dhe të ndara nga një shtresë izoluese e kaolinit, e montuar në një stend që gjan një shandani. Harku ndez nga një korcyes i holl karboni i vendosur në krye midis elektrodave, i cili u dosh në momentin e ndezjes. Elektroda me shenjë plus u dosh më shpejt, kështu që kur përdorni rrymë të vazhdueshme e bëri atë më të trash. Një zgjidhje e zgjuar e problemit ishte përdorimi një gjeneratori rrymë alternative, të cilat bën nga gram posaçërisht për Jablochkov. Në vitin 1876, shërinë të Jablochkove prezantuan një ekspozitë në Londër dhe tërhoqën vëmendjen e publikut dhe interes të madh. Në vitin 1877, llambat e Jablochkov ndriçuan vendet më të vizituara në Paris. Shpikja e Jablochkov luajti rol kryesor në kalimin nga eksperimentet dhe eksperimentet në ndriçim masiv me energji elektrike, filloi procesioni triumfal i dritës ruse në të gjithë botën. Pasi pushtoi botën e vjetër për 2 vjet, qiriri i Jablochkov u bë i përhapur në lindje. Sidoqoftë, pengesa kryesore e qiririt të Jablochkov ishte bështësia e saj, sepse qymyri në to u doq shumë shpejt. Gradualisht qiriri i Jablochkov filloi të zëvendësohet nga një llamb
ka deshente, më e lirë, më e besueshme dhe më e qëndrueshme. Në vitin 1879, shpikësi amerikan Edison filloi të përmirësonte llambën elektrike. Në mënyrë që llamba të kishte një dritë të barabartë, të shndriçme, që nuk dritej dhe të shërbente për një kohë të gjatë, Edison përmes eksperimenteve të shumta kërkoi të gjente një material të përshtatshëm për fillin, si dhe mësoi si të krijojë një hapësirë shumë të rrallë brenda balonës. Pas eksperimenteve të shumta ai gjeti materialin më të përshtatshëm nga fijet e karbonizuara të bambus dhe në të njëjtin vit në pranit të 3000 njerëzve Edison demonstroi llampën e parë elektrike me një jetë të gjatë shërbimi. Meqense prodhimi i fijeve të bambus është mjaft i shtrenjtë, Edison propozoi të bënte fije nga fibra bambuku të përpunuara posaçërisht. Ai ripompoi nga llamba e dritës duke përdorur një pompë mërkuri, bashkohej dhe më pas për t'u vidhosur në një fishe ku montuan një bazë më kontakte. Ishte llamba e parë prodhuar në masë me një gjatësi prej 800 deri në 1000 orë. Llambat e tilla janë bërë për gati 30 vjet, por ardhmja ishte në llamba me fije metalike, të cilat do të prodhohen vetëm në shekullin e 20. Llamba incandescente konsiderohet pajisja më e zakonshme shtëpiake për ndriçimin artificial. Në shekullin e 20, një balon sferike me një spirale të ndriçme brenda nuk ishte konkurrencë. Në çdo banesë ishte e mundur të numëroheshin një dozin llamba me fuqi të ndryshme. Llamba e njohur e dritës mbetet e kërkuar dhe e dejnë për vëmendje në mijëvjeçarin e ri. Modelet e llambave moderne, ekonomike dhe më të avancuara përdorin për bërësit kryesor të pajisjeve që u shfaqën për herë të parë në fund të shekullit të 19. Tani uftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar për ditën e mërkurë. Territori shqiptar për ditën e mërkurë parashikohet të përshkohet nga një mot kryesisht i qëndrueshëm, me diell dhe vranësira kalimtare të cilat do të jenë të pranishme në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 10 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 28 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metër për sekond në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 2 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër, 17 deri në 27 gradë Celsius; Kukës, 11 deri në 22 gradë; Peshkopi, 15 deri në 25 gradë; Tiranë, 18 deri në 27 gradë Celsius; Durrës, 20 deri në 24 gradë; Kavaj, 21 deri në 24 gradë; Elbasan, 17 deri në 28 gradë; Berat, 17 deri në 27 gradë Celsius; Korç, 10 deri në 20 gradë; Vlorë, 20 deri në 25 gradë; Gjirokastër, 15 deri në 25 gradë; Sarandë, 17 deri në 22 gradë Celsius. Tani oftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës për ditën e mërkurë. Territori i Kosovës për ditën e mërkurë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me diell dhe vranësira kalimtare, të cilat do të jenë të pranishme në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 12 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 27 gradë Celsius. Era do të frynë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovic, 13 deri në 25 gradë Celsius; Podujev, 12 deri në 22 gradë; Skënderaj, 13 deri në 25 gradë; Pej, 14 deri në 24 gradë; Prishtinë, 13 deri në 24 gradë; Gjakov, 14 deri në 27 gradë Celsius; Malishev, 15 deri në 26 gradë; Gjilan, 12 deri në 23 gradë; Ferizaj, 13 deri në 25 gradë; Kaçanik, 13 deri në 23 gradë; Prizren, 15 deri në 24 gradë Celsius.
Të nderuar të rishikues, kjo është gjithçka e përgatitur për emisionin e sotëm. Bash do takohemi sërish nesër për në të njëjtën orë. Ndërkohë ju ftoj të ndiqni programacionin në vijim të Drita Televizion, si dhe mos harroni të na ndiqni në rrjetet tona sociale TikTok, Instagram, Twitter dhe Facebook, si dhe në websajtin ton drita.tv.